Mirë, duket se ditët e fundit ka tërhequr mjaft vëmendjen edhe blerja armatimeve të reja nga Kosova, aleatët e saj, kemi pasur vizitën e sekretarit britanik Lordit Cameron në Kosovë, në nisje të këtij viti, mesazhet e forta që ka përcjell, vazhdimisht Turqia është aty me mesazhet që ka përcjell. Por ekipi ynë i rrjeteve sociale, YouTube-it, ka bërë një sondazh shumë interesant se kush kë konsiderojnë shqiptarët e Kosovës si aleatin më të madh. Në fakt, Esmeralda, është një sondazh realizuar nga portalet sociale të Euronews Albania dhe ka qenë një sondazh shumë interesant. Dhe të renditur nëse se kush mendojnë se është aliati më i madh i Kosovës në arenën ndërkombëtare, janë dhe opsionet që janë renditur, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Britania e Madhe, Turqia, por nëse mendojnë se është një tjetër shtet që është aliat më i madh i Kosovës, dhe sipas sondazhit, ne mund ta shohim 76% e qytetarëve të cilët kanë votuar në këtë sondazh mendojnë se Shtetet e Bashkuara të Amerikës është aliati më i madh i Kosovës në arenën ndërkombëtare dhe jam e bindur që kanë dhe shumë të drejtë, është një publik shumë i informuar, Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë duke mbështetur fuqishëm Kosovën dhe Britania e Madhe renditet në vendin e dytë me 10%. Ndoshta vizita e Cameron, ndoshta do të ndikojë ndoshta me ditët në vijim për ta pozicionuar edhe vendin e Britanisë së Madhe. Ndoshta Britania e Madhe është më pak e zëshme, është më shumë vepron se sa flet. Interesant është fakti që Turqia renditet në vendin e dytë si shteti i cili është aleati më i madh Kosovës në arenën ndërkombëtare. Ndoshta janë edhe lidhjet që qoftë Shqipëria, qoftë Kosova ka e me Turqinë, por që me sa duket, publiku mendon se Turqia vazhdon të mbështesë fuqishëm Kosovën. Përsa i përket shteteve të tjera, 3% kanë menduar për shtete të tjera që por se si ajo që duket që përplasjet që kishte sidomos në mesin e vitit të shkuar, por edhe në fillim në fakt nuk kanë ndikuar fare në perceptimin e shqiptarëve të Kosovës. Besojnë fort tek Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Do të shohim edhe fakti smalta që Turqia edhe për shkak siç e theksova edhe pak më sipër, për shkak të raporteve, për shkak të historisë, por që me sa duket edhe Turqia përmendim këtu dhe faktin që komandanti Kforit është tashmë një turk. Nu sa dhe janë faktor të nëpijgjë që ndikojnë, ka dhe komunitet të qeto në Kosovë. Interesante në këtë. Mirë se nga të falenderoj. Falenderit juve.